doja që ti ta kuptoje qarë si jepen detaje që në Zanafilla nuk e kemi. Tani, Zanafilla nuk dihet kush e ka shkruar vlla motër. Por dime që jubilejnë të ka shkruar Moshe dhe ju dha prej engjëllit. Po Zanafilla në këtë rast është një person që nuk dihet kush e thuhet që ka ndoshta ishte Moshe, por nuk kemi evidencë të plotë për atë gjë. Më kupton? Më thuaj vlla, hape mikrofonin më mirë që të dëgjojmë zërin tënd. Vlla, tani normalisht ajo është afër mendjes që logjika ty çon, por gjithsesi unë do ta bëj. Tani Eva dhe Adami bën dy djem, Abeli dhe Kaini. Po. Do të si e dim Kaini vrau Abelin. Edhe po pastaj si u shtua njerëzimi. Eva dhe Adami normalisht kanë bërë fëmijë të tjerë dhe pastaj kanë evoluar. Po. Kështu i di edhe. Po, mbas asaj ishte Sethi, domethënë që u filluan të kërkonin atin, po ashtu vazhdoi krijimi vlla. Dhe është një mësim e vetë, sepse kjo pyetje del shumë herë, domethënë se janë disa vargje që të lënë disa gjëra për nuk kuptuar, më kuptojnë që s'janë të qarta. Por në kuptimin që po Adami dhe Eva bënë dy fëmijët e parë, por më duke se e thotë libri e Enokut, e thotë një libër më eksakt për punës e patën, më duke se ishte puna e një motre që lindi më vonë, masandaj u shumëzuan, që ati lejovin atë mënyrën, atë kohë, për është diçka e tillë mos gaboj, por që po, është do ta kërkojmë. Po. Jo, do ta shikoj sepse doli kjo para 3 ditësh, në fakt po e shikoj edhe unë online me një vëlla që është informuar dhe po nuk e mbaj mend si çfarë po the, po më duket se është një informacion që jep njëri prej këtyre librave për punën e krijimit. Në atë kohë, sepse po. Jo, faktikisht edhe që i vogël që vjen kisht edhe thosha kështu po mirë valla, Eva dhe Adami bën dy djem. Tani si është popullsia, i bie që të ketë bërë edhe fëmijët e tjerë edhe pastaj se normalisht nuk e them atë dhe në tot, por që i bie që janë shtuar pastaj me njëri tjetrin, e kupton? Edhe kemi evoluar. Po, jo, ishte realist dhe unë kam një dëshmi, vetëm do të gjej detajet e vargjeve dhe do të shikojmë së shpejti dhe do ta nxjerr, që është një diçka e tillë që jep masandaj kuptueshmërinë logjike që okay, kështu lindën, kështu evoluan gjërat, kështu vazhduan masandaj në krijimin atëre, më kupton. Po që është një gjë që sepse Zanafilla nuk të jep detajet, këto detaje që shikojmë për librave që kanë hequr në atë kohë, më kupton edhe. Por që është një diçka e tillë dhe unë kam dëshmi që po me që ti e solle valla me shumë të drejtë, do ta asimilojmë dhe atë sepse ne duhet të mirë pajisemi të plotë për çdo gjë, lavdiati. Okej, ata nuk patën djalë deri në jubileun e parë, domethënë jubileu është 50 vjet. Jubileu i përket 50 vjetët. Pas kësaj ai e njojti atë. Ai e njohu, ka fjalën nga ana intime. Kryen marrëdhënie për dhe masandaj lindën gjërat. Po besoj se mund të jetë këtu në libri i jubilejve. Okej, tani ai punoi tokën si ishte udhëzuar në kopshtin e Denit. Okej. Ja ta shikojmë pak ndoshta jep. Okej, le ta vazhdojmë dhe 4, se ka disa detaje si duke këtuja se e perceptoj që po okej. Ja një moment, sepse 4 po vazhdon, sepse mbas kësaj kemi aty po thotë që lindën djalin e parë mbas 50 vjetësh. Okej, ja dal ta hedh dhe 4 që ta vazhdojmë dhe 4 dhe se ka disa detaje si duket që do na ndihmojnë. Atëre, vazhdojmë. Në vargu i parë, këtu jemi në jubileu i 4. Okej. Në javën e 3,
të jubileut të dytë, do më thënë, në jubileu i dytë ishte i bie mbas 50 vjetësh, mbas andaj 50 edhe javën e tretë. Javën e tretë do më thënë pothuajse në muajin e parë të okay. Lindi Kainin, në javën e 4 të jubileut ai lindi Abelin. Në javën e 5, shikon vlla? Ja questo. Ja questo. Ajo lindi vajzën e saj, Hawan. Unë e dina që ishte një vajzë, ishte një motër për ta. E shikon? Lavdiatit, asë e kisha dëgjuar diku. Ajo lindi vajzën e saj, ne këtë informacion nuk e kemi andematan. Shikon, Kaini, 2 vëllezër dhe motra e tyre. Shikon, ajo lindi vajzën e saj. Një javë është 7 vjetë. Po na jep lavdiatë, një javë, në javën e tretë. Dhe me thënë, 57, në vitin e 57 lindi Kaini, në javën e 4, okay. Nëse, ato janë numra për të llogaritur, nuk na. Por gjithsesi, ajo lindi vajzën e saj, Eva, lindi vajzën e saj. Në vitin e parë të jubileut të tretë, Kaini vrau Abelin sepse Elohim pranoi sakrificën e Abelit dhe nuk pranoi ofertën e Kainit. Dhe ai e vrau atë në fushë dhe gjaku i tij mbërriti nga toka në qiell. Ndërkohë, në një nga profetët është një takim realisht që po i shtregonte engjëlli që ishte Abeli po thërriste gjykimin mbi gjenologjinë e Kainit, thot që më vrau, thot. Deri kur, thot atë Elohim, deri kur do pres, thot, për atë hakmarrjen ndaj brezit të Kainit. Thoshte Abeli, prandaj thoshte që gjaku i tij po bëriste nga toka në qiell. Shikoj okay. Po bërtiste nga toka në qiell. Duke u ankuar përse ai kishte vrarë atë. Jahwe e fajsoi Kainin, sepse ai e kishte vrarë Abelin dhe ai e kishte bërë atë një të arratisur në tokë për shkak të gjakut të vllajt të tij, dhe atë Jahwe e mallkoi atë në tokë. Për shkak të kësaj e shkruar në pllaka qellore, i mallkuar është ai që vret të afërmën e tij në mënyrë të pabesë. Dhe të gjithë ata që kanë parë dhe dëgjuar le të thonë kështu qoftë. Edhe njeriu që ka parë nuk e ka raportuar, le t'i të mallkuar se ai që ka kryer atë. Domethënë një person shikon një vrasje dhe nuk thot të vërtetën, thot ai person ka të njëjtën faj, thot, si ai që ka kryer atë vrasje. Vargu 6, për këtë arsye kur dalim përpara Jahwe Zotit tonë, të gjitha mëkatet që kryen në qiell dhe në tokë, në dritë dhe në errësirë dhe kudo. Sepse i lartë ke engjëj që hyjet që i shikon që janë hyje ndacake që vinë vërdallë hapësirës qellore, që janë për të gjykuar, ka hyje engjëj që po vinë vërdallë, kanë dalë jashtë rrjedhës që ishte caktuar për të dalë, sepse hyjet janë engjëj që shikon lart, valla motor. Unë kam bërë mësimin, është më së hapur. Hyjet që neve shikojmë, siç e kam bërë dhe videon, janë engjëjt që kanë detyrën e caktuar për të dalë në kohën e tyre. Disa nuk dolën sepse kanë engjëjt, kanë vullnetin e lirë, kanë shpirtin e tyre, por nuk kanë trup si neve, kanë trup qellor. Dhe Adami dhe gruaja e tij mbajtën zi për Abelin për 4 javë rresht. Shiko çfarë detaje. Shiko çfarë detaje që i jep, më thënë, prandaj them unë që libri i jubilejve është më përpara Zanafillës. Dhe në vitin e 4 të javës së 5 ata u gëzuan, Adami e njohu përsëri gruan e tij dhe ajo lindi një djalë. Tani ke vëlla e motër që ngelen, Hawan edhe ngelen, po Kaini hypu, arratisë, ngeli vetë motra, aty me ta. Tani, mbas kësaj, si thamë, si thot shkrimi këtu ja, që Adami e njojti përsëri gruan e tij dhe ajo lindi një djalë dhe i quajti Seth, sepse tha, Elohim na ka rritur një pasardhës të dytë në tokë në vend të Abelit, sepse Kaini e vrau atë. Dhe në javën
E 6 ajo lindi vajzën e saj, Azura. 2. Shiko dha motër. Kaini mori Avanin, motrën e tij për grua. Prandaj shikon që Kaini u shumëzua. Sepse ata ishin të parët që ishin në tokë. Por ke Azura që ishte me Sethin, kurse Avanin, në këtë rast Havanin, në mend ta shikoj si e ka në realisht. Ja, vllatë, nuk është nevojë të bëj mësimin, u bë mësimi. U bë mësimi. Avanin, më të themi, ajo dubël veja është vesh, gjithsesi. Avanin. Kaini mori motrën e tia për grua. Dhe ajo lindi Enokun. Enoku, jo, nuk është këtu, nuk është profeti Enoku, vëlla motor, ky është Enoku tjetër. Ky ishte rebel, ishte nga gjenealogjia e Kainit. Enoku i vërtetë, profeti Enoku që kemi librin, lindi nga Sethi, me sa ja ta shikoj gjenealogjinë, ja një moment. Ka foto të bukur që kam patur më përpara, shpresoj ta kem këtu ja. Një moment. Besoj ta kem këtu, bëndë thjesht për ta. E pas, kam lau t'jacit. Okej. Okej, një moment. Okej, kemi Adana dhe Havana, kemi Kainin, Abelin dhe Sethin, po këtu nuk shikon, nuk janë, kjo është bërë nga interneti vëlla motor, janë persona, por këtu nuk e motrat, tash Kaini për të patur ky është Enoku që thonë nga krau tjetër, që tha pak më përpara, që Kaini mori Havanin, motrën e tij për grua dhe lindi Enokun. Ja ku ke Enoku, pasaj të tërë këtuja që lindin, kurse Enoku profeti është ky në të kuqe që lind ja si thashu nga gjenealogjia e Sethit, se Sethi ishte njeri drejt masandaj që filluan të kërkonin Zotin Jahwe dhe mbanin urdhërimet. Më kupton, masandaj Enoku ke Metuselane, birin e tij që e lexuam në fillim, që tha mbaj libra, thotë i lerja trashëgimi i brezave, librin që unë po të jap, mësoja fëmijëve tënd dhe fëmijëve të fëmijëve. Masandaj kemi nga Metusela lindi nipi i Enokut, që ishte babai i Noasë. Dhe Noa pasaj pati 3 fëmijët e tija. Më kupton? Nëse kjo e kisha këtu gati për të thënë që jemi këte nga krau i majtë. Ky krau i majtë është krau rebel. Nuk kemi, Abeli nuk është me në këtë rast, dhe ke Kainin këte nga krau i majtë. Okej, Kaini mori Avanin, motrën e tij për grua, dhe ai lindi Enokun në fund të jubileut të 4. Në vitin e parë të javës së parë të jubileut të 5, shtëpitë të ndërtuan në tokë. Shiko çfarë detaje. Po thot kur u ndërtuan shtëpitë, si ndodhen. Kaini ndërtoi një qytet e quajti atë sipas emrit të birit të tij Enokut. Adami e njohu Evën, gruan e tij, dhe ajo lindi Djesej, 9 të djemë. Në javën e 5 të jubileut të 5, Sethi çarberi mori motrën e tij Azura për gruan, prandaj thashun që Azura ishte me Sethin, ngelen ande. Kaini mori Avanin, i kundërtoi qytetin, masandaj që është qyteti masandaj që u ndërtuan qytetet e rebelimit dhe më në fund vazhdon puna e Babelit, më thënë kulla e Babelit, përfunduan me ato lloj qyteti ande. Kurse Sethi mori motrën e tij Azuran për grua, dhe në vitin e 4 të javës së 6 ajo lindi Enosin. Dhe ta shikojmë, pam gjatë këtu Enosin. Ja ku ke, ja ku ke Enosin. Normale vëlla nuk më kishin thënë mua, por unë mbushem prej fjalës,
Sepse i shikon gjëra që ta... Dhe këto libra sot nuk do t'ia dinë ungjillorët. Jo, janë libra i qatolikë. Niko atje është urtësia për të ditur detajet si ka ndodhur gjërat. Ky Sethi, si lindi këtë birin? Pyete një ungjillor, si lindi ky Sethi, birin e tij Enosin? Si lindi? Si vajti puna në të tërë këtë gjenealogjinë që shikojmë këtë poshtë, nga e djathta? A jep libri hapur azi. Sethi mori motrën e tij, Azura, në ati i lejovi, do shumëzoheshin atë kohë, në vitin e 4 të javës, së 6 ajo lindi Enosin. Dhe ai, shiko vlla, ai filloi të thërriste emrin e Yahweh, këtu është ja, por emrin e Yahweh, po në anglisht. Në tokë. Ai. I di Enosi, jo Sethi, sepse lindi Enosin dhe ai Enosi, apo ka konteksti i Sethit. Okej, gjithsesi, njëri prej tyre filloi të thërriste emrin e Yahweh në tokë, sepse gjën atë kohë, siç e pamë, që nga Kaini kaluan ca kohë, siç e thoshte shkrimi tani, nuk e di, po, du të llogarisësh masandaj, por Kaini iku, mori gruan e tij masandaj Havanin, lindi Enokun këtë nga kraji kundërt, ndërkohë kemi Sethin me Azurën që lindi Enosin, aty tash që këtu nga që kur ishte puna e Abelit, po këtë më vjen me, që nga Abeli deri tek Enosi i bie që filluan të thërrisnin emrin e Zotit Yahweh, në atë kohë do të filluan prapë ofertat. Në jubileun e 7 në javën e 3 Enosi mori motrën e tij Nuamin. Tani ka lindur një motër nëpërmjet prap kujt? Nëpërmjet Sethit dhe Azurës. I pari fëmijë ishte Enosi, pasandaj Enosi ju lind një motër dhe ai mori motrën. Për grua dhe ajo lindi një djalë në vitin e 3 të javës që quhen Kenan. Okej, le ta shikojmë këtu Kenan. Ja, po ke Kenan. Ai. Kenan. Se këte ka marrë nga interneti që kishte bërë mirë, por gjithsesi që është e saktë, por nuk jep ato detaje si ndodhen gjërat. Kenan, në fund të jubileut të 3 Kenani mori motrën e tij Mualaleth për grua. Me i natë vlla, sa më shpejt. Mori motrën e tij me Mualaleth për gruan dhe ajo lindi një djalë në jubileun e 9, në javën e parë të kësaj dhe e quajti Mahalel. Mualaleth tu është pak e ngjashme, por nëse Mahalalel ishte djali i tyre. Mahalalel ja ku kemi këtu ja. Mahalalel që mbas të jatit Kenanin. Okej, dalë që se ka akoma informacionet do. Okej, vargu 15 në javën e 2 të jubileut të 10 Mahaleli mori për grua Dinën, bijen e Barakjelit, bijen e vëllait të babait të tija. Mahaleli mori grua Dinën, bijen e Barakjelit, bijen e vëllait të babait të tij. Ajo lindi në javën e 3 të vitit të 6 dhe quajti atë Jared po, sepse në ditë e tij lajmëtarët e Yahweh zbritën në tokë. Dhe ata u quajtën rojtarë. Këtu kemi 200 engjëj që lanë vendbanimin nga qielli dhe erdhën poshtë, zbritën në tokë, shkuan me bijtë e njerëzve dhe filluan të prodhojnë gjigantët. Dhe ta 200 engjëjt filluan të mësonin magjinë, filluan të mësonin astrologjinë, filluan të mësonin si mund të përdorësh bimët për të bërë manipulime, magjitë, filluan të mësonin masandaj urtësinë e ujëve për çdo lloj manipulimi që bën. Dhe çfarë bën tjetër? Filluan masandaj të mësonin grave si mund të bënin makjazhin, si mund të visheshin me joshje dhe në atë kohë ç'a ndodhi? Ndodhi masandaj që ushturën komplet për këtyre 200 lajmëtarë që ishin engjëjt që zbritën në tokë dhe u quajtën rojtarë. Shiko, për të udhëzuar bijet e njerëzve për të zbatuar gjykimin dhe drejtsinë në tokë.
në jubileun e 11 të Jaredi, më fal, po këtë se për ta marrë, më thënë, Maleli mori dinën, bia Barakelit, bien e vëllait, të babait e tia, bien e vëllait të babait, më thënë, mori këshirin e parë, bien e vëllait të babait, po. Okej, mori këshirin e parë. Okej, në jubileun e 11 të Jaredi mori një grua me emrin Baraka, bia, bia e vëllait të babait të tia, prap, këshirin e parë, në javën e 4 të këtij jubileut, ajo lindi një djalë, në javën e 5, në javën e 4 të jubileut ai e quajti Enok. Ky është Enoku i vërtetë që kemi librin, masandaj që mori kalendarin biblik, Enoku, ja ku kemi këtu ja, mbas Lamekut, mbas Jaredit kemi Enokun në të kuqe që masandaj ai kishte gruan e tij Zila masandaj lindi Tubal Kain, Naman, Metuselana. Kishte këta ishin fëmijët e Enokut, ndoshta do na e thotë dhe këtu jubilejnë. Okej. Ai ishte e pari midis njerëzve për Enokun që ka lindur në tokë që mësoi shkrimin. Shikovlla, mësoi të shkruante njohurinë, mençurinë, që shkrojti shenjat e qiellit sipas rendit të muajve të tyre në një libër. Kalendarin, ja ku e ke. Sipas rendit të muajve përben kalendarin. Që njerëzit të mund të dinin stinët e viteve sipas rendit të muajve të tyre të veçantë. Festat. Ai ishte e pari që shkroi një dëshmi dhe dëshmoi bijve të njerëzve midis brezave të tokëve, numëroi javët e jubilejve dhe u aberi të njohura atyre ditët e viteve dhe vendosi muajt në rregull, numëroi sabatet e viteve ashtu siç janë vend të njohur. Dhe çfarë ishte dhe çfarë ishte, ai pa një vegim të gjumit të tij. Libri e Enokut masandaj shpreh komplet vegimin që pa në ato 90 e ca kapituj që nuk janë të gjatë kapituj, po ashtu i kanë ndarë ata. Pa vegimin e gjumit të tij, ashtu siç do ndodhi bijve të njerëzve gjatë brezave të tyre deri në ditën e gjykimit. Pa që në kohën e tij deri kur të vi Mesia Jashua. Tani më lejo se neve pam në fillim për ndoshta për motën dhe për ta mbështetur të më lejo, vargu 19, ku ishte vargu 19, por fama atë që po thot atyje. Da të shikojmë vetë libri e Enokut çfarë i pa dhe çfarë thamë në fillim. Ja, këta ja. Ja ku e ke. Që po i thoshte birit të tia Metuselas, që po i thoshte mbirim, po ishte edhe Enoku një në fakt, Enoku një që shprehte thotë që nuk është për një brez thotë. Po këtu jep këshillën Enoku vetë në librin e tij thotë që biri i tij Metusela në të gjitha këto gjëra tregoi po i shkruaj thotë, zbuloi thotë, jepja thotë, kam dhënë këto libra thotë, të kanë dhënë këto libra tashi. Çfarë pati ai, fillovi i pari librat që shkruante, ishte i pari në tokë që mësoi shkrimin, njohurinë dhe filloi të shkruante atyre në një libër. Ja ku e ke, në një libër i shkruajti kalendarin, masandaj dhe atë kalendari thot birim thot, këto libra që të kam dhënë në librat në lidhje me këto gjëra thot, pra ruaj birim Metusela thot, librat nga dora e babait tënd dhe do ta dorëzosh brezave të botës, kjo është detyra jote. Do t'ja mësosh të urtësi fëmijëve të tu dhe të gjitha këto mençuri për gjitha brezat, thotë dhe do të kuptojnë, thotë, ata që do t'i kuptojnë nuk do flenë nga gjumi frymëror, nga gjumi i vdekjes. Por do të dëgjojnë me vesh që të mësojnë këtë mençuri dhe do t'u pëlqejë atyre që hanë më mirë se ushqimi mirë. Do t'u pëlqejnë, kur lexon librat mbushesh, kjo është pëlqimi. Në jubileun e dytë, në javën e 7, ai Enoku mori për vete një grua, emri saj ai
kush ishte ai këtu? Për Enoku po flasim, po, Enoku. Okej. Në Ibrahim në javën e 7 ai mori për vete një grua, emri i saj ishte Edna, bia e Danielit, bia e vëllait të babait të tij. Në vitin e 6 ajo lindi një djalë që quhej Metusela, po biri i tij që po thoshte lart, biri tim thot, Metusela në librin e tij vet. Okej. Ai ishte me lajmëtarët e Yahweh. Këto 6 vite jubilesh thot, dhe ata i treguan atij, të më falë, lajmëtarët këtu nuk ishin engjëj që ranë, më falë, këta janë engjëjt e Atit të vërtetë që i treguan gjithçka që ishte në tokë në qiell. Shiko tani, dhe libri, mos gaboj, dhe ky jubilejve, por dhe Enokut, thotë që Enoku shkoi, tani, kur e morën Enokun vlla dhe spostuan dhe nuk u gjend më, spostuan engjëjt e çuan në kopshin e Edenit dhe ndenti për 300 vjet. Dhe nuk e pa njeri. Dhe çfarë? Ju treguan të gjitha gjërat në tokë dhe në qiell në ato 300 vjet. E thot me saktësisht për 350 një diçka e tillë, do ta gjejmë, është në njërin prej këtyre libra, në një prej kapitullit. Okej, mori në këtë rast ju treguan gjithçka në tokë në qiell, sundimi i diellit dhe ai shkroi gjithçka, ai shkruajti për neve. Dhe ai dëshmoi përpara vëzhguesve, përpara engjëve, lajmëtarë, vëzhgues, watchers, në anglisht domethënë vëzhguesit. Po, këtu vëzhguesit janë, po, këtu po thot për ata që ranë, që mëkatuan me bijat e njerëzve. Sepse kishin filluar të bashkoheshin në mënyrë që të ndodheshin me bijat e njerëzve, dhe Enoku i dëshmoi kundra këtyre të gjithëve. Dhe Enoku qëndroi në kopshin e Edenit që Ati e mbronte, se dije që në kopshin e Edenit çfarë ishte? U vendos për të mos ngrënë nga pema e jetës, çfarë u vendosën? Kerubumët me shpata prej zjarrit. Dhe nuk hynte njeri atje, asnjë lloj entiteti. Por u lejua Enokut të hynte brenda dhe u mbrojt nga çdo lloj manipulimi që ishte jashtë, nga çdo lloj thurje, nga çdo gjë tjetër, ishte brenda për të marrë vegimet. Shkota. Ai, vargu 23. Pa Enoku ai u mor nga mesi i bijve dhe çfarë? Ne e quam në kopshtin e Edenit në madhështi dhe me nder. Ja ku është, se nuk ishte larg, ishte afër. Ja si ta thotë, Enoku e morën nga bijtë e njerëzve thotë, dhe ne engjëjt thotë e quam në kopshtin e Edenit me madhështi dhe me nder. Dhe atje ai shkrojti dënimin e gjykimin e botës dhe të gjitha ligësitë e bijve të njerëzve. Wow. Dhe për shkak të saj Elohim solli ujërat e përmbytjes me të gjithë tokën e Edenit, dhe sepse atje ai u vendos si shenjë që të dëshmonte, Enoku u vendos si shenjë të dëshmonte kundra të gjithë bijve të njerëzve që po mëkatonin jashtë, që të tregonte të gjitha veprat e brezave deri në ditën e dënimit. Ai, Enoku, dogji te imanin e shenjtores. Ishte një shenjtore brenda në kopshin e Edenit. Me sa po kuptoj tani unë, ishte një tempull brenda atje që masandaj një shenjtore, që ai Enoku dogji te imanin përpara Atit, madje aroma të ëmbla të pranueshme përpara Yahweh në malin brenda ku në kopshin e Edenit ishte një mal i shenjtë, një mal i veçuar atje. Normal që kopshi i Edenit ishte i vendi pastër, më i pastër siç pam në fillim se të gjithë toka, më i shenjtë, por ka patur një shenjtore që Enoku dogji te imani, që masandaj është pjesë në tempull që ju tregua dhe Moshej së më vonë, që duhet të bente në tempull, kur kishin atë tabernakull në shketë të tire, madje thot çovi, madje aroma të ëmbëlta të pranueshme përpara Yahweh në mal. Sepse Yahweh, tale se vin të tjera informacione. Sepse Yahweh ka 4 vende në tokë. 1. Kopshtin e Edenit. 2. Malin e lindjes. 3. Malin e Sinait dhe mali i Sionit, të cilën do të shenjtërohen në krijimin e ri për shenjtërimin e tokës. Këto 4 vende në tokë që
do të shenjtërohen në ripërtërirjen e krijimit në qiellin e ri në tokën e re. Nëpërmjet tij toka do të shenjtërohet nga të gjitha fajet dhe pastërtitë e saj në të gjitha brezat e botës. Në këto 4 vendet, kopshti i Edenit, 1, mali i lindjes, mali Sinai që ishte Moshe, nuk vajti në mali Sinai që mori ligjin, dhe mali Sionit. Wow. Haj, në të lem kohës, Në jubileun e 14, Metusela mori për grua Ednan. Mora për grua një Edna, thot bien e Azaralit, bien e vëllait të babait të tij në javën e 3, në vitin e parë, ajo lindi një djalë, quajti Lamek. Okej, Lameku ishte babai i Noasë. Në jubileun e 50 të javës së 3, Lameku mori një grua, emri së cilës ishte Betenos, bija e Barakilit, bija së vëllait të babait të tij. Dhe në këtë javë ajo lindi një djalë që e quajti Noa, jo Noe. Noa është emri i tij vërtet, me he, po ne në Shqipër kemi Noa, duke thënë, ky do të më jetë për ngushëllim, të ngushëlloj për shqetësimin tim për të gjitha punët time, për tokën që Yahweh ka mallkuar. Në fund të jubileut të 19, në javën e 7 të vitit të tij, Adami vdiq. Shiko tash jep edhe llogaritjen kur Adami vdiq në fund të jubileut të 19. Do të thënë një jubileu është 50 vjet, 19 herë 50, sa i vete, në javën e 7 të vitit të 6, dhe është për të llogaritur pak sepse javën po na thoshte lart sa ishin, edhe llogaritë 6 vjet dhe jubilejnë të bleth masanter, po besoj ishte gati 900 e ca vjet që jetoi Adami, kështu bëhet një llogaritje me sa mbaj mend. 900 e ca vjet. Okej, dhe të gjithë bijtë e tij shiko tash, që të gjithë bijtë e tij e varrosën në tokën e krijimit të tij, dhe ai ishte i pari që u varros në tokë. Shiko qa detaj. Ai i munguan 70 vjet dhe 1000 vjet, sepse 1000 vjet të janë si një ditë në dëshminë e qejve. Ja ku dalin 1000 vjet janë si një ditë. Shiko, që në vargjet e para të krijimit ke masandaj shpjegimin përse ne dëgjojmë 1000 vjet janë si një ditë me atit. Prandaj u shkruan për pemën e dijes. Ditën që do të hash prej saj, do të vdesësh për shkak të saj, ai nuk i plotësoi të 1000 vjetët. Ja, prandaj the nuk i plotësoi 1000 vjet, prandaj ishte 900 e ca vjet. Ja, doli këtu ja. Por në vend të kësaj vdiqë gjatë tyre, në fund të këtij jubileu, Kaini u vra pas tij në të njëjtën vit, sepse shtëpia e tij ra mbi të dhe vdiq në mes të shtëpisë së tij dhe u vra nga gurët e saj. Me një gur që ai kishte vrarë Abelin dhe me një gur u vra në gjykimin e drejtë. Prandaj thot Mesia, thotë, nëse do përdorësh shpatën, thot me shpatë do vritesh. I ka fjalën për mundimin e madh, që do ngrihen shumë, që do ngrihen për të fituar apo për të mbrojtur me shpatën, thot. Ju do ngriheni me shpatën, thot, me shpatë do vrisni. Shko, ai vrau tjetrin me gur u vra vetë. Për këtë arsye ishte urdhëruar në pllaka qellore. Këto janë pllaka qellore që është ligji i tij, vëlla motor. Këto ta kuptuar kur themi pllaka qellore. To pllaka qellore që unë kur vajta në qellën e tretë nuk i lëshoja. Dhe ishte ligji atë që më dha dhe masandaj mas 2 muajsh fillova e kuptova. Nga zana filla deri në zbulesa ishte çështje masandaj që do mbushesha duke lexuar dhe fillova të lexoj. Fillova të lexoja me ligjin, kishte lexuar më përpara Biblën mbi 10 herë, domethënë të plot, por me instrumentin me të cilën një njeri vret të afër me tij, me të njëjtin mjet ai do të vritet. Në të njëjtën mënyrë që ai e plagosi atë, në të njëjtën mënyrë do të veprojë me të. Në jubileun e 25-të, Noa mori, në këtë rast Noa mori për vete një grua, emrin e saj ishte Amzara, bija e Rakaelit, bija e babait të tij, babait të tij në vitin e parë të javës së 5, në vitin e 3 të tij ajo i lindi Semin, pastaj lindi Kamin dhe lindi Jafetin. Okej, kjo ishte me pak fjalë fëmijët e Noas që pastaj ai jep të njëjtin gjë. Piktura këtuja, Shemin, Hamin dhe Jafetin.
Ha, lavdiatit, vllamote, çfarë të them? Çfarë të them tjetër? Unë e dija që kishte disa gjëra, por në treshi dhe ndonjë të vazhdonja në treshi, por treshi dhe katra, por pesa dhe gjashta. Është leximi që na mbush, sepse është fjala e tij, është fjala e tij e vërtetë dhe të mbush. Merr tani nuk i haron ato koncepte. Normal që do t'i rishikosh, mos andaj por okay. Por her pas here, kur të dalim, kur ta mbaroj Biblën mos andaj me hirnatit, mos ti do ta marrësh, ta shfletosh, ta analizosh për veten tënde. Ajo është përkushtimi tënd personal që do ta bëjmë me pak fjalë, por është mirë që të lexohet sepse gjërat nuk janë thënë dhe e dim që është mirë ti asimilojmë për lavditë e tija. Do t'i mbaj ligjet e tua, me gjithë zemër do të ecin ato. Masimi yt është një llambë për këmbët e mia dritë, për shtegu